shumë. Për mua janë realiste dhe kanë po, mëse Albani mund ta njohë pak shumë nga afër presionin e tifozërisë për fitore dhe në këtë rast për kualifikim. Po të shohësh edhe planifikimin që po bëjmë për bileta për ta parë kombëtaren nga afër. Këm duket një çik. Është shumë i ulët mbase përputhet në këtë pritshmërinë e ulët me Spanjën me kushtin. Kam frikë që është jo, do të vëmë zjarrin Shqipërisë. Na ky sondazh këtu që do të themi pritshmërinë gjermanisë. Se ky sondazh u dyshoi që të për më të keqen. 80-840 veta kanë thënë që nuk nuk kam plan për të gjet bileta. Edhe pjesa tjetër thot po, sepse unë nuk e di ka që ka dhjetori kur ka filluar aplikimet. Dhe deri edhe sot, po më thoshin gjithë në i kafe që ulë, Alban, kur hapen, kur vjen përgjigja? Të gjithë ku në Tiranë? Mbaj emailin gati, update gjithkohës, dhe janë të gjithë, Jonida, më kanë marrë nga Kanadaja. Relativizohen pak. Nga Kanadaja, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, se neve gazetarve mua Gerti nuk e di pse na ka dalë dhe nami si u gjejmë biletat. Më thënë, biletat i ka jo, edhe të kontarës i ka federata, po i shetë, po Anila për shumë. Edhe interesimi është i madhë, në momenti që e pashtë të përqindje, kam përshtype në moket. Ka një kontradikt, do me thënë, ka një mos përpusje në përqindje, sepse o kërkojnë shumë bileta, ose presin nga e-maili që do i vi me përgjigjen e biletave. 2.5 milion, po zëm 2 milion banorë që ka Shqipëria që janë, duke lënë këtë 500 mishen që mund të jenë fëmijë të vegjël. 12.1 po, duan, profesor, po, plan, po planifikon. Sa bënd të kësaj, do përdo në kërkesa për bileta ka shumë. Ndeshja e parë me Italinë është një stadium 300.000 vetë. Kapaciteti sa ishte 65.000. Jo, e ka më të madh, po europianët gjatë zakonisht kufizohet numri. Nuk kanë dalë ato. Jo, kufizohet numri, aq është 65.000 se është ai shkon 85.000, 88. Nëse ka një kontradiktu midis perceptimit edhe eksperiencës tuaj për kërkesë për bileta, edhe kësaj që thot sondazhi, besoj ka nevojë që ta sqaroj.